Për do të vjojnë të për mandatin i cili është drejt për fundimi të ambasadores Amerikane, Juri Kim, për momentet më të rëndësishme në Shqipëri, por gjithashtu edhe për momentet më të vështira. Për këtë kam në studio gazetarën Eksjola Sheo. E kësula për shëndetje, mirë se herde. Nëse do të kemë kogën pas, qëfar do të nëmvizojmë si momentet më të vështira, më të rëndësishme të mandatit ambasadores Amerikane i njurikim në Shqipëri? Po, i me ndimën edhe të grafikave, ne do të kemi mundësi që të shohim edhe të gjithë jetë gjatësin e punës ambasadores e shtetet vëshkuarat Amerikës në vendin tonë, zonjës jurikim. Kujtojmë se ajo kam britur në vendin tonë në 22 janartë të vitit 2020, pra në, 20, në 22 janartë të 2020, 2023-it bëm plot tre vite që ambasadorja e shtetëve të bashkuara në vendin ton ushtron shtronë dhe tyren e diplomates amerikanet duke përfajsuar edhe shtetin e saj. Gjatë kësaj kohe, sigurisht që ka patur uh, njësër deklaratash nga ana e saj, me gjitha që në kryet të herës, fokus i saj uh, ka qënë pa dyshim uh, reforma në drejtësi, lufta kundër korupcionit dhe po thuaj se në të gjitha daljet publike apo në intervista televizive, ambasadorja amerikane uh, ka përcijel uh, shqecimin e luftës kundur korupcioni dhe po ashtu reformën në drejtësi e cila është mbështetur uh, gjërësisht nga ana e vëndit që zonja kim përfajson pra shteteve të bashkuarat Amerikës. Uh, do dojë dëndaja uh, një, një një pasaj në fakt në gjatë viteve që zonja Kim ka i qënë në Shqipëri dhe vion e ndë të ushtroj të tyren e ambasadores se shtetëve të bashkuarat Amerikës, të doja të teksoja se është intervista e parë që është dëmë pasi i kam britur në vendin tonë si ambasadores në 12 maj të 2020-ës dhe për koincidencë intervistën e pare ka dhenë në Euro News Albania me gazetare Nil Vatare. Leoni të citoj se qëfar deklaron të aso kohë zonja Kim për qeverin Amerikanë, reforma në drejtsi në Shqipërim, betet përparsi, dhe për mua personalisht mbetet një përparsi dhe kam në plan të kushtoj gjithë shka mundem për të bërë realitet. Êshtë kjo deklarata që ka dhe në intervjiste e parë disa muaj pasi i kam britur në Shqiprim, briti në 22 janar, intervjiste është dhe në 12 maj dhe të tila deklarata ka pasur të shpesht të ngajna e zonjës kim si në intervjiste televizive, por edhe në daljet publike apo pas takimeve që ka zhvilluar edhe me krerë të ndryshëm të politikës, por jo vetëm edhe me drejtues të institucioneve kushteve të rëndësishme të drejtësisë. Po teksa fokusi ka qenë lufta kundër korrupsionit dhe reforma në drejtësi, nga ana tjetër nuk kanë munguar as përplasjet i lirë me politikanët në vendin tonë. U, u vure dhe u më e dukshmet paktën uh, në uh, deklaratat publike, një përplasje në distancë mes uh, zonjës Juri Kim dhe Zotit Berisha, me njëherë sa po Departamenti Amerikani Shtetit e shpalli në 19. majtë 2021, Zotit Berisha non grata, uh, kujtojmë se uh, zonja Kim aso kohë uh, e zhvillon të takimet të shpeshta në selinë e partiz demokratike, kur uh, kjo parti drejtohe nga Zotit Basha, dhe uh, kujtojmë një nga deklaratat e saj, uh, kur uh, ka dal nga selia e partiz demokratike, pasi kështë e zhvilluar një takim takime zotin basha dhe ka qënë në 30 korik të vitit 2021. Më lion e të citoj, uh, zonja Akim deklaron se partia demokratike ka luajtu një rol të uh, pasë vëndësueshëm për të nëzirë këtë vend nga komunizmi. Në fakt, do të ishte ironi historike, por edhe tragike nëse partia do të duaj të hante të barë për hatër të një deputetit të saj. Ka qënë një nga deklaratat më të forta uh, drejtuar një politikani në rasin konkret të Zotit Berisha. Por nga anë tjetër, Ilir ka patur përplasje jo vetëm me Zotin Berisha që nga periuda që a ju shpal nga dash në ngrata, por edhe me Zotin Meta. Gjatë kohës që Zotin Meta ka qënë presidenti Republikës dhe në skenën politike ka qënë godzëh aktiv të paktën edhe pasi ishte i ullu në kariken e presidentit, gjatë pushatës zgjedjeve parlamentare të 25 prillit të vitit të 2021 ni kujtojmë një deklaratë të Zotit uh, Meta aso kohë kur uh, deklaronte dhe uh në deklaratat publike i drejtohë i qytetarve se duhet të uh, uh, nëzirënin dhe të mërënin uh, sfurqet në mënyrë që të mbronin në votën. Ka patur një reagim, ka shënë në datën 23 pril 2021 për mes Twitterit dhe uh, një nga uh, deklaratat e zonjë skim ka shënë është e papranueshme për këdo që kërcenon se qytetarë do të marrin sfurqet në 25 pril ose nëse nuk u pulqen rezultati zgjedhjeve. Këto kërcenime meritojnë dënim ata që nëzisin në dhun do të mbajnë përgjësi për rezultatet e fjalve dhe veprimeve të tyre. Oh. Ndalë, ka qënë kjo deklarata. Unë ka mundur të shkëpus sure. këto dy momente të, të pakten që ka qënë deklarata të drejt për drejta drejtuar si në rasin e Zotit Meta Pore dhe në rasin e Zotit Berisha me gjitha të ka patur artikulimet të ndryshme ndaj edhe politikanve në përgjësi por duke mos situar konkretisht një emër të përveqëm por në përgjësi të politikanve. Ka pasur akuzan faktë është përfshirë në politikë duke ndikuar në politikë. Po përveç asaj deklarate nga selia e Partisë Demokratike në momentin kur edhe do të shpallli në ngrata zoti Sali Berisha, cili ka qenë momenti më i vështirë i ambasadores së Unikimit në Shqipëri. Çfarë mund të themi për këtë? Po, një nga momentet më të vështira, pa dushim ka qenë ajo e, e partiz demokratike dhe shpalja në ngrata e Zotit Berisha, kujtoj aso kohe kanë qenë të shpeshta vizitat e zonjë një skim në selin e partiz demokratike, duke i bërë nëse mund të konsiderojnë të tjilë një presion Zotit Basha për të larguar nga grupi parlamentari partiz demokratike, pasi kujtojmë se partia demokratike por i kthehej në parlament, pasi e ka bojkotuar atë dhe dojgjë mandatet, por i kthehej pas zjedeve të 25 prilit në shtator, dhe duket se të gjitha këto kërkesat vazhdueshme nga ana e Washingtoni zyrtar pasi zonjakim pa dushim që ka përcjel kërkesat e shteteve të bashkuarat Amerikës duket se uh, kanë arritur që në një moment të caktuar partia demokratike pra Zoti Basha që uh, ishte drejtues i partiz demokratike të vendoste që të preashton të nga grupi parlamentar Zotin Berisha. Uh, këtë do të atilcoja një nga momentet të, të më të vështira të zonjeskim në këto tre vite që ajo ushtron dhe tyrën e diplomates Amerikane në vendin tonë. Moment i vështirë për ambasadorin gjithashtu edhe momenti vështirë për partinë demokratike. Po, sigurisht që një përmledhje e bëmë përsa i përket mardhëni sësaj me politikën në Shqipëri, pra majtas edhe djathas. Po, ka një pyre dhe drejt për drejt, për qëfar do të mbajtë mëndë në Shqipëri, Jurikim? Po do të mbahet mund për deklaratat e shumëta, si do mos për reformën në drejtësi, kërkesat e saj për luftën kundër korupcionit, për politikanët të cilën ndoshta nuk duhet të bëjnë telefonata si që shprehur ajo për një vendim caktuar, nuk do të duhet të ndikojnë të këgjyshtarët apo të këprokurorët, do duhet që të veprojt drejtësia dhe për këtë zonja kim thaj që së bashku me vëndin që përfajson do të punoj që reforma në po. drejtësi të jetë efikase dhe të jetë e zbatuash me pa patur presionen bi drejtësin bi prokurorët dhe gjyshtarët në vendimet e tyre pavarësisht postit që një zyrtarit caktuar mund të mbaj. Fokus i si pra duke qartë është reforma në drejtësi. Nërko, jemi drejtë fundit mandatit, Juri Kim, ka njësur nga në tjetër procedurat për të emruar ambasadorin e rritë shtetëve të bashkuar atë Amerikës në Shqipëri. Kur do tjetë një emër dhe kur do tjetë prezenca e ti? Po, Ilir, në fakt kemi patur ditën e djeshme një reagim nga na e Ministrisë e Punëve të Jashtme, cila ka njoftuar zyrtarisht se ka njësu procedurat për zëvëndësimin e ambasadores amerikane i Gjuri Kim, pasi është në përfundim të mandatit të saj. Me gjitha të, uh, konkretisht nuk djet ende se kur uh, Zonja Kim uh, do të largohet nga vendi ynë dhe uh, nëse përgjatë kohës uh, ende nuk ka ardhur ambasadori i ri, do duhet ta kryej detyrën e ambasadorit pra zëvendës ambasadori. Megjithatë, është një procedurë e gjatë, fillimisht propozohet nga presidenti amerikan emri i ambasadorit i cili do të jetë në vendin tonë dhe do të senat. diskutohet në komisionin e jashtëm të Senatit amerikan. Më pas do të uh, votohet sigurisht në Senat, që do të jetë edhe halka e fundit për të drejtuar më pas Shqipërisë dhe për të kryer uh, detyrën e ambasadorit apo ambasadores, kujtojmë se uh, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë përfaqësuar uh, me diplomat kryesisht në vendin tonë, ndërsa kemi rastin e zonjës Kim cila e ushtroi për tre vite mandatin, por saktësisht nuk ka një reagim nga ana e uh, ambasadës amerikane në Tiranë sa i takon vijueshmërisë më tej të zonjës Kim të detyrës së saj apo se momentit se kur do të mbri ambasadori i ri në vendin tonë. I cili do ta zëvendësoj. Ekselent, falenderoj shumë për gjithë informacionin.